Numri I rasteve të vjedhjeve në territorin e Gjakovës ka shënuar rënje të dukshme gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2026, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sipas policisë, nga 71 raste sa ishën në vitin 2025, këtë vit janë regjistruar vetëm 31 raste, që përbën rreth 50% më pak. Për këtë rënje, por edhe për rritjen e nivelit të zbulueshmërisë, flet shefi I njësisë së hetimeve në Gjakovë, Toger Çamilgashi. Të I krahasu statistikat vitit 2025 me vitin 2026, konsideroj që numri I vjedhjeve është në rënje sipër, pasi në 3 mujorin e parë të vitit 2025 I kena pas 71 raste të vjedhjeve, ndërsa 3 mujorin e parë të vitit 2026 I kemi 31 raste të vjedhjeve, që I vjen diku rreth 50% vjedhje më pak. Ashtu edhe niveli I zbulueshmërisë është më I lartë. Këtë vit kemi 17 persona të arrestuar për vjedhje dhe vjedhje të rana në territorin e Gjakovës, raste të cilat vëshën procedurën e prokurorisë. Sipas tij, caki vjedhjeve mbeten kryesisht shtëpitë e personave që jetojnë jashtë vendit, por nuk mungojnë as rastet në përmarkete, ku autorët identifikohen më lehtë fal kamerave të sigurisë. Kryesisht caki vjedhjeve janë shtëpitë e personave që jetojnë jashtë vendit. Kemi vjedhje edhe në përmarkete të ndryshme ku kryeset identifikohen me lehtë për shkak të kamerave të sigurisë. Kemi vjedhje të emta, vjedhje të ndryshme. Togeri Gashi shton se vetëdijësimi I qytetarëve dhe bashkëpunimi me policinë, së bashku me masat preventive, ka ndikuar që numri I vjedhjeve këtë vit të jetë dukshëm më I ulët. Niveli I sigurisë është rrit, të bazu edhe në dosjet që ne I posedojmë për personat recidivistë, të cilët veç janë dërguar në gjykatë, në pjesë të tyre janë nevojtit të dënimeve. Vetëdijësimi I qytetarëve ka një efekt kyç për shkak të bashkëpunimit që kemi të mirëfillt me ta. Kryesisht edhe angazhimi preventiv jon ka bërë që ky numër si vjet të jetë dukshëm I ulët. Institucionet e sigurisë mbeten të përkushtuar për të garantuar rendin dhe sigurinë, duke synuar që ulja rasteve të vjedhjeve të jetë e qëndrueshme edhe në të ardhmen.